A ditë janë disa grupe të njerëzve të cilët nuk kanë me shiju të merrin e këtyne gjanave. Dili, 1.000 apo 2.000 mbi kokat tona. Gjehnemi parasyve tonë. 50.000 vite Allahu Teala s'po i flet as kuj për krijesave të vetë. As njerëzve, as gjinve, as melekve e as kuj. Jom al-ghadab al-akbar dita e hidhrimit të madhë. Që shë quajtën pejgambert e Allahu Teala ditën e mahshirit. Atë ditë janë disa grupe të njerëzve të cilët nuk do ta përjetojnë atë merr. Ka thënë pejgamberi alayhis salatu wassalam Allahu Teala në ditën e kiametit pyet, hadithi është Muslimi, sahihun e tij. Thot Allahu Teala aina al-mutahabun bi jalali. Ku janë ata që janë dashur për hir timin? Ku janë ata që kanë dashur njëri tjetrin pa interes dynjas? Po e ka dash një vlad vetën veç për hatër pëse e ka pa në gjamin. E ka dash një njeri veç pëse ka pas dije që e ka mësu dinin. E ka dash dikond veç pëse ka një mu dinin e Zotit e ka pasi që kjo për jep ndërtim gjaminjave, që kjo për indihmon jetimve, që kjo për indihmon shëqnis. E ka pa dikond i cili e ka përkushtu jetën e vetë konform kërkjesëve të Zotit dhe kjo veç për këtë punë, po e do këtë njeri, Allah im ditë kiametit i thirë këta para gjitha krijesave. Dhe ju thot, ejnë në më të habun, ku jenë ata që jenë dasht? Për shka jenë dasht? Për hatër të interesit? Për hatër të preardhjes? Se të dytë kanë një gjumë? Se të dytë i takojnë një vendit? Se të dytë jenë një qytetit? Se të dytë jenë një familjes? Apo se të dytë kanë vepru vepra që e knaqin Zotin? Dhe për hatër të kësaj pune kanë dasht një një tjetërin? Jo, pse kam interes dynjoje me ty, po pse të kom pasë ti je dashamir i Zotit tim, hatër i Zotit tem kom e dasht edhe ty, Allah që ta i thirë, edhe i thëtë, letë vinë që ta, dhe për ju nuk ka friksim, për ju ka flat, e janë në njën time. Ata kanë me qëndru në njën e Allah subhanahu wa ta'ala, ditën kër nuk ka hije tjetër, jashtë të hije salatare. Hadithi tjetër, i ka përshkru 7 grupe, Muhammed al-Islam tjera, të cilët do tjerë në njën, e Allahu Teala në ditën e gjykimit. Ku shënë këta? Ka thonë Muhammed al-Islam, sabatun, ju dhilluhum Allahu, jam e la dhilla i la dhillu. Janë 7 grupe që do të hynë në njën, Allahu ditën kër nuk ka hije tjetër përveç hijes ti. Dilin bi kokë, njërësitja njerëzve prej zogut komës e prej tyne dere që edhe përmbyten në njerëz e tyne prej frigës se qëfar logari, që ka ku me thonë Zotit? Që shko marë se tu për Allah tale, gjitha të ymër të gapë më ka dhonë Allah, unë s'kom falë në mas. Që ka ku me thonë Allahot që gjitha të ymër më ka dhonë, unë s'kom vendosë më bolesë. Që ka ku me thonë Allahot që kom pas pejgamberin para vetit shëmbëllëtyrën e ti, e unë se kom pasu Resulullah s.a.s. asë në doki, asë në ibadet, asë në sunetet e ti. Qëfa kemi thonë Allahot, subhanahu, vëtare? Dhe këto mendimet bajnë kohër ditë kiametit. Këto të shkatërrejnë, se të kujtohën këtë qa ke bo, e qka s'ke bo, qa ke shkerë për ligjeve të Zotit, e qka ke të shu për urdhëresave të Allahot dhe pejgamberit a rej sëratu e sëratu. Andaj, 7 grupe, Allah i thot ejani, se për ju s'ka friksim. Dhe ju kalën këto 50.000 vite, ju kalën këtyne sa periuda mes dy kohëve të namaz. Allahu i shpërblen, koha këtyne ju kalën sa periuda mes dy namazëve. Këta nuk i bën meni atë ditë, Allahu Teala. Kush janë këto grupe? Imamun Hatib, një udhëhec, një prietar i drejt, i cili ka ndarë me drejtësi në popullin e ti. Allah e thirë këtë kryetar, edhe i thot eja se ti nuk kevo pa drejtësi ndaj asa që të shdonë besim me udheq ndaj poplit tëndë, eja dhe ti do t'jesh në njërë time në ditë gjykimit. Tjetër kush hynë, ka thë Muhammed a.s. o shabun në shëa fejbatet illah dhe njëri rinin e ka kalu në adhurim të Allah tale. Ska thonë, jem i ri, njëherë e komonë këtë dynja, jem i fort, jem si drita, jem frajer, kom pare, kom kerë, edhe unë i grahi, qysh du jetës teme, jeta jeme, knaqna,
qapë dëna për bëna, edhe si japë kuj logari. Por i ri ka qenë, por e ka shvizur i njën e vetë me mësu Kur'an. E ka shvizur i njën e vetë me mësu fen e vetë. E ka shvizur i njën e vetë, memorin e vetë, elanin e vetë, energjin e vetë në adhurim të Allahut Ta'ala. Allahu Subhanahu wa Ta'ala i thotë këti triut, eja edhe ti në njën time. Se ti ke pas këtë para dispozitat për me shkel ligjin e Zotit. Me po te ke, ti ke abstenu. Si kur agjeruzi që po abstenën, i ka këtë mundësit, bukën e ka, ujnë e ka, grun e ka, gjitha ka mundësi me i prish, për s'pe bënë, për hirtë Allahit s'pe prish, dhe për marë Ramazanin. Allah subhanahu wa ta'ala njëtë mënyrë, i thot edhe djalit të ri, eja se ti je përmbajt dhe e ke adhuru Allah ta'ala, për ty ka flatë sot, nuk ka trishtim për ty. Po ashtu, u arajullun kalbuhu ma lëkun bil mesajit, një njeri tjetër thirët me qëndru në njën e ti, a është personi zemra e cilit është e lidhë me gjami. Një person i cili gjithmonë pyyt edhe sa me të koha e namazit. Një person i cili për kujdeset për pastërtin e gjamis. Një person i cili për kujdeset që në mahalën e vetë me pas një vend ku kanë më të bu muslimënt e kanë me falë namazit. Një person i cili zemrën e ka të lidhë me gjamin, Allah subhanahu wa ta'ala në ditë kiametit i thotë këti personit, eja, se ti ke dash shpinë e Zotit në dynja, për ty është edhe gjeneti Zotit në ditën e gjykimit. Ai që ka dash shpinë Allahit, e gjamiat në derun lazëm, vendi ku jemi, jenë shpijat e Zotit, si përfaqet të tokës. Këto jenë bejtullah, shpija Allahot, subhanahu wa ta'ala. Dhe në këto vende ma betët dynjas nuk bëhat. Në këto vende veç përkujtohet dhe madhrohet dhe lavdrohet kriju si gjithësis dhe ju një Allah subhanahu wa ta'ala. E një njëri që ka zemrën e lidhë me shpitë Allahit, që një njëri që shlidhët me shpinë e nusës të fejumës vetë, femnës që sënën, ose të grusë, ose të burit. Për mirë, pse ka dashnin dhe i saj. Va ki mahala ma heshmen në Prizrenit të këtë mahala grusë. E të fejumës, dhe i sa të martonë, mëse t'jo njësin fesatët e sëndë. Po të fillim, lule i dogët e jërë. Dhe aki kretë therë Allah që është, për që këti i dogët, lule. Pse hatri një personit që është në atë shtëpi. E si është puna jonë që ka që tëftë jemi, ka që shpijave të Zotit. Kjo të regonë se kemi munges të ashkut të dashnijës, të mirë firmë dhe të sinqertë me Zotin tonë, andajemi edhe të ftoftë që nuk i përgjigjemi tirës se Allah subhanahu wa ta'ala që me qëndru në shpijat e tia në këtë dunja. Pandaj, aji cili zemën e ka të ditë për gjami, ato Allah subhanahu wa ta'ala e thirë në njën e vetë ditën e gjykimi. Tjede kush është? Wara gjulani të habba fillahi. A që e përmendë dhe maheret. Dë njerës që ndash për hirtë Allahot dhe ndash për hirtë Allahot subhanahu wa ta'ala. Dë njësë jë ndash për hirtë Zotit. Allah i thirë, esni këtu se ju nuk keni pas interes dë njësë. Ju veç për rizatë Zotit jeni dasht. Allah ta'ala këta, insha Allah, i thret në njën e ti. Po ashtu, Allah i ka me thirë edhe atë durushmin të cilin e ka thirë një femen e bukur dhe të gjemelin vë mënsip. E ka bukurin dhe e ka pozitë. A i thët, inni e khafullah. A i refuzon thirin e saj për amoralitet, për zina, dhe i thët, unë i friksohëm Allahu Teala, dhe e refuzon. A i nuk thët, Allah më ka thirë, mëse që i përkosur hoqë, do të me shku. Ska më dashtë, unë e vëka dashtë, në faka, shkova, edhe zotin e falë, një po kjo që ka thët, unë i kon frikë Allahu Teala. Aji cili kur të sprovohet të refuzon, që aje është musliman i mirë. Kolla është i me thonë, vëlloj harami e se ndikeq, më marrë dikush me dhënë korupcien, ki një pozit, ti ka dhënë 100, ti ka dhënë 200.000, ti ka dhënë 300.000, dhe ti e këthen, i dhithu zdu, që atëheret që kjo është personi cili vërteta i si qertë me zotin e vetë. Pa u sprovu, kolla e ki. Është një lafë të turqit, thajnë beqari kolaj lëshën gru. Beqari
Ma po gruja mund qështu, na tërshej. Ma po mu qështu, a, tërzoni, madhë ky. Kur martuhet e shë, qa ma bobe, hajt, hajt. Edhe kjo mesele është ndërru më lazën që njerëju me pas kujdes në ligjet e Allahot Subhanahu, në ligjet e Allahot Subhanahu ve Teala dhe me refuzu momentin kur të sprovosh. Pandaj, ky beqar, ky martu, ky mashku që thiret për zina, për një femnes dhe ky refuzën, e meriton. Dhe anasja të zvlin, edhe për gru në vlin, të nuk e vetë për bura, edhe dy motra që për hirtë Allahu Teala, dy femna muslimone që duhet për hirtë Allahu Teala, do të thiren në ditë gjykimit. Kjo së është veç për mashkët. Qka vlin, për mashkullin vlin edhe për femnen. Edhe për femnen e cila refuzon, inshallah, në ditë gjykimit do tjetë nën hirën Allahu Teala. Po ashtu, do të thiret në ditë kiametit nën hirët zotit me najtë, kush do të thiret ai person i cili ka dhonë sadaka lëmosh e nuk ka ditë e majta qëfar ka dhonë e djathta e ti. Kur kuj si ka dhonë? Ka shkuj ka një mundi kuj. Ka bon dihmes, por as kuj nuk i ka tregu për këtë punë. E as grus vet, e as fmi se vet, e ndoshta ka nxjerr prej gjepit dhe se ka këshyrë sa ka pasë. Ka nxjerr prej gjepit, i ka shtim djatë dhe ja ka dhonë që mos me dit edhe vetë se sa pare ka dhonë. Jo me këshur ka dhonë njëri, këshuri e që tu ka dhonë njëri që tu 20 centi nxjerri, se mos po nxjerri ma shumë. Me po ka shtim dorën, i ka nxjerr, i ka dhonë dorës djatë, se me dorën e djatë jepet dhe merët, dhe i ka dhonë sadaka, lëmosh dikuj dhe nuk e dhenë se sa ka shpenzu. Ta njerëz Allah subhanahu wa taala i thirr në ditë kiametit dhe insha Allah i fut në hijen e tij. Po ashtu edhe një person i cili në vetmi i dalin lot prej frikës dhe dashnisë ndaj Allahu taala, edhe pse s'ka kërkush, nuk e bën këto në që dikush më e pa. Mirë po rri kur është në vetmi edhe kërkon falje për gjunahet e veta, pendohet sinqerisht me Zotin e vet. Edhe i dalin lot, Allah Ta'ala këtë e vlerëson në rëmblazën. Loti që derdhet për i frigës Allah dhe për hirtë Allah dhe për dashnin dhe Allah Ta'ala, kjo e zbut zemrën si kur uj që e zbut tokën. Zemra forcohet dhe shpërsohet. E sa zbutja e saj, kanë thonë djetartë, janë lotët të cilët derdhen për hirtë Allahut Subhanahu wa Ta'ala. Po ashtu ai person, hadithi tjetër që e transmeton Muslimi. Këto 7 grupet i transmeton Buhari dhe Muslimi. Ka thënë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kush ja heq vllaut vet një vështërsi, Allahu ja lehtëson atë në dynjë e në ahiret dhe e shtin në hijen e vet. E shoj që dikush ka një vështërsi, ka një problem, ti ki mundësi me ndihmu, lehtësoja, ta din se Zoti ty ka me ta lehtësu inshallah ditën e kiametit. Allah i na boft për tyne, insha Allah, që me qenë për njerëzve që e meritojnë fladin në ditë gjykimit.